Kjo duket ndryshe. Ashtu është video 8K, për te cilësisë së kinemas. Atëherë, mund të marrësh foto me cilësi portret drejt për drejt nga video. Por a do të zgjasë gjithë udhëtimin? Bateri gjatë gjithë udhëtimit dhe për rrugën në kthim. Kjo është ndryshe. Ju thash? One, çdo ditë më mirë.